Për që një dekret, kjo bidari në të RP Matrix. Sot jena me plot prej shokët me këtu. Edhe kena e bo një video bol interesante me futbol. S'kena bo që... Merë që do. S'kena bo që so video me futbol. E kena këtu një specialist futbol. Dhe rogë shtyllën. Edhe pra Drini, Jori, Mateo dhe unë. Kretë Instagram atje në description. Kena disa challenges në ndryshëm gjatë videos. Edhe qmimi, në fund ka më konë një qmim shumë interesant. Që në deri në fund, po, qka është? Tafe një. Sfida e por? Tuta challenge. Në Shqip? Prek je dy herë me këmbë për të shëtuar të këportjeri. Njerë dush me prek dy të në kime shëtu, Drini o portjeri, hajde të vazhdojnë, hajde. Edhe kjo video është sponsorizume nga White Shark. Faleminderit White Shark, ma shumë për tanë vazhdi. Hajde. White Shark. I pori jo mund, i dyti jo Jori, tani Mateo dhe në fund Drini. Dy toqë. Se të kote dhe kena shëtu kal njerë, as njoni se kena jobë. Shtu që dhe njerë. O burë, në më parë në bëma, në isëm, kushë o jonë. Hajde, Mateo. Hajde dren. Opa. Oza. Edhe fundit, se ka tre shuta se ti. Hajde, e treta. Ajo kurgus kena shumë dri, ja shumë njëri. Hajde. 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 Bolla shënu e si i borë, Jori. Tre. Hajtë që të tajtë. Nëse nuk e jep Drini, Jori e fiton që të rrë. Hajtë dhe. Drini me Jori një një, hajtë të akqyru për këtyne dëve kosh për fiton. Rëndi i por është i fitun prej drenit. Vazhdojna me rëndin e 2, qëka të rëndin e 2? Qa dëni? Te vendosëm rëndin e 2 të vazhdojna, hajde. Kjo video është sponsorizuan nga White Shark. Hajde qkojnë të Ljorti i Tardhmës edhe ju të regonaj për ma shumë. Ok, Ljorti prej Tardhmës të edhe White Shark u pro fatë njërësesh në i kanë dërgu diso produkte shumë interesante. Tu i kine 2 karrika White Shark. Edhe gjithashtu i kena diso kapele që kam i vesh qitë pjesin e të i po që i kam vesh. Edhe pro, qëto kardika ka me ukon qmimi për challenge-in e sotit. Pro është një qmim njafti madhë. Hajde ma mire shpjegon Leorti i të i kosë të amon. Hajde krejme taj Leorti tjetër. O brojna këty, faleminderit shumë ajë qërë linkon e keni në description. Kanë shumë produkte interesante. Qëka përku? Për me kry video, për ajë qërë. Ani se po. O bro, që kështë të thonë, në është kompani shumë e mirë. Ko shumë produkte gaming të mira, kardika fenomenale, faleminderit, hajde vazhdojnë. Hajde, dren shpjegoni. Po, kena me lujt call out penalties, që do me thonë, kena me mlevë grëpë qëto kërshin atë u shutu. Edhe kena me thonë, ko me gjujtë në djafë poshtë, ama Drini nuk ka me nani. Edhe, nëse nuk e rokim që aty ku kena me thonë, nuk njëhet edhe e kivu për andin, faleminderit. Kasoj kena se cili? Ka tre shuta se cili hajde të vazhdojnë. Thoje dhejër? Unë këmë shërtu i pare. A me dhe dush me nga kalzu ku? Jo, dush me nga kalzu më ku këmë shërtu. Jo, ti kemë nga kalzu në eve. A prove vishtu i kamies. Brejmë bë pak gjurëm. Që ku mikrofoni? Top left corner. Oke. Na, mojta s'nallë të pjenë. Ma qërë? Po, a ke top left? Po.
Po, kështë. Ok, njëhet një pik për Jorin. Po, mos e ti do në kështë. Ja, pushte. Aaaa, kjo kënë sinë mes. Sinë mes, kështë. Ok, nuk e njëhjim, apo? Ja. Hajde unë i qëtash. Jo, unë. Hajde të me. Të majtë, por. Hajde. O, zët. Edhe ja bura drinjë të një pjasë, ti e gjurë një asë anena, po budove. Jo, të snajtë. Shohë mërë, jo një. Së gjithë, da në mes. Nuk në gjithë, kushe jo, vitër ishtë ashtë? Jori. Vishë Jori, hajde edhe dy herë kome ndodhë që kjo. Në mes. Hajde. Unita, përgjitë. Jo. E thash. Shkri shku shumë penalti i furt, isha thun top left. Po, po s'ke top left. Bottom. Top right. Bottom left, që që nuk në gjithë. Mateo, hajde shkri, tuje. Ka! Vish tuje. Tjaf të poshtë. E gjitha në mes të shune. Une e kom djoth të snallt. Hajde. Hajde për drojë, në mes. Ojo. E, ku ma dojë si tonë? Kjo më tha shuton në ekstrem shumë, shutova në ekstrem shumë. Po, më thash në mes, shuton ekstrem shumë, kë shutoj atje najtë. Round i tërit, hajde. Majtë burt, majtë burt. Hajde. Oj, këta va më zbohë zre. A po është nëjë? Qa kjo kësi kolla e porë, para që? A, jo, ora kjo përë. Ja, në mes. Në mes. Hajde. Ajo më nëtë. Të majtë. Të majtë përështë. Hajde t'i kalëzoj unë në shpejt kamerës. Djoth t'a snallt. Hajde, pas drejt. Gjit, a gjit? E qka fërti? Gjit, djoth t'a snallt. Jo, në meske. Vish fitusi? Ane, afrote kamerë. Se fitusi në krye, pa... Fitusi o Jori, Jori urime. Jori e kon një fitore, dreni e kon jo. Jo, dyat Jori. Me thonë Zidane, që mi thonë. Jo, të porën e fitoj dreni. Të vazhdojnë anë challenge-in e tret, hajde. Challenge-i tjetër është kira me bo crossbar challenge, pra mu munu me rogë shtyllën nalt, edhe kreti kena ka besoj tre shuta, alo se kena caktu. Hajde, kush e i pari? Une. Hajde, Jori i pari. Deshta me përmen Ademi Kolosin, sëmë të i vesh patikat e tina. Edhe kjo, shkën për Ademi Kolosin, pra me shtyrë. Me ketë fushin. Hajde. Familje! Bravo, Mateo! Bravo! Kjo për Ljolla si dio. Kjo është për Harry, W2S. Ej, pasha sotit! Që kjo video u kry, amo ka vazhduma shumë, po del shumë e gjatë me qitë ketë me një pjesë. Nëse do një pjesën e dytë me futbol, atër i kërkoj 2000 lojka, faleminderit shumë, i falenderoj shokët, faleminderit YChart. Subscribe, like, dikush o të bërtit, nuk e dikush, faleminderit tonë.